Mëriji Franz Bodret, e cila pënonë në një shtëpi të mëshore ishë në Franz, ishte dëshmitare ku një pacient humbi jetën pasi COVID-i kështë infektuar më shkrit. Por kur asaj ju ofrua të bënd të vaksinën kunder virusit, infirmirja 28 vjeqare hezitoj. Kam disa dëshime dhe preferoj të pres. Radhgjus me pënujnëzve të kujdesi që nësërur në shtepit të, të mëshoreve nuk duan të vaksinohen, si pas një grupi ekspertësh për vaksinimin në Franz, krahasuar me 20% të banorëve të azileve të pleqve që nuk janë vaksinuar. Ekspertë të thonë se mos vaksinimi të gjithë pënojnësve në shtëpitet të shuarve të vë në rëzik jetët të banorëve të tyre. Malika Belarbi është pënojnë e kujdesit shëndetësor dhe zyrtare sindikatës. Aja thotë se egziston një mësë besimi madhë ndaj atyre që rekomandojnë vaksinimin, të cilët janë të njëtit njërez, po të qeveris franceze, që e pënojnë si të i fajsojnë për pagat e ulta dhe kushtet të vështira të punës. Ka një humbje të plotë të besimit. Uh, total de confiance. Po çështja nuk është unike vetëm për Francën. Në Gjermani, operatori i shtëpive të pleqve, Benevit, anë këtoj përnojë si të nëntorën e kaluar dhe gjeti se vetëm 30% të tyre donin të vakcinoheshin. Peter Burri me prosën e këtut, grupi me madhë në Zvicër që më bërshtetë të moshurit, Tha se më shumë se gjysme e personelit mjekësor në azilet e plejgjve në Zvicër janë të gatshëm të vaksinohen. Në një shtepi për të moshurit në Klamart, në juk të Parisit, 66 vjeqarja Marie Dominique Chastel nuk prënoj të mërë të vaksinën me pretendime se sistemi saj imunitar mund të lufton të covid vakcine, një... Nuk jam e frikësuar nga vaksina, ka të bëj me perceptimin tim për shëndetin dhe vizioni im, Mendoj se si trupi im mund të mbrojnë në mënyrë të përsosur vetëm. Skepticizmi për sigurin e vakcines dhe nivelli ullet i besimit të kjeverit ka bërë që shumë punojnjës të kudesi shëndësor në shtepit për të moshurit të mos i marrën vakcinen. Infermirja Marie Bodre, i Franz Bodre, e cila pa nga afer pacient të vdesin nga koronavirusi, u infektua dhe vedhë u shërua. Me mos besimin të kështeti, ajo përshëri është skeptike për vakcinen. Uh, pour moi... Duhën vite për të prodhuar një vaksin pas testeve dhe eksperimenteve të shumëta për të parë efektet ansore, por vaksinat kunder koronavirusit u prodhuar shumë shpet. Komo se s'pasi? Pesë kështë të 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 të